por kujtimet e mbasme që janë shkruar tregon që ishte e organizuar edhe nga kundërshtarët politikë të Sat Pashës, për arsye se Sat Pasha po destabilizonte shtetin shqiptar që kishte dalë nga Kongresi i Lushnjës dhe po që po synonte të ruante njësinë territoriale të tij apo jo. Është e vërtetë dhe në mos avniu shumë shpejt përsëria sallit do të ekzekutohej nga dikush tjetër. Por fati pra, ishte bën listë ekzekutohej. Pa diskutim që po. Po. Dhe nëse kthehemi pak në kronologjinë e atentateve të shumta që janë organizuar dhe Sat Pashës, unë dua që të nënvizoj një atentat që më ka mbetur në tentativë në fakt, por që është shumë interesante për ta kuptuar atë. Bëhet fjalë për vitin 1917, kur në Korçë kishte shumë pak kohë që kishte filluar të funksiononte Republika Shqiptare e Korçës, dhe Sat Pashë Toptani dërgon në Korçë disa përfaqësues të tij, të cilët marrin takim me Themistoklikën Menjë dhe ata kërkojnë normalisht të Themistoklikën Menjë që Esat Pasha të bëhet pjesë e qeverisë të Korçës. Dhe pasi merr propozimin e tyre, Gërmenji ata i urdhëron që brenda 24 orësh të largohen nga Korça. Dhe kjo ishte përgjigjja e prerë që Themistokliu i dha përfaqësuesit e Esatit, por njëkohësisht dhe Esatit vet. I mbetur i pezmatuar në një farë mënyre nga sjellja e Themistokliut në Korçë, Esati, sikundër e shohim edhe në kronika të tjera të ndryshme, siç për shembull shkruan një gazetar francez në të nesërmen e vrasjes së Sat Pashës, thotë që një pjesë të ditës e Sat Pasha e kalonte duke luajtur kumar, kurse një pjesë tjetër të ditës e kalonte si të ekzekutonte armikun e tij Themistoklik Gërmenjin. Po. Kështu që nisur nga kjo luftë për ekzekutimin e njëri tjetrit, janë disa kujtime shumë interesante të njëri prej. Po, por momentin e ekzekutimit ai nuk ka Themistoklik Gërmenjin ndërkohë kishte ndruar jetë, ishte pushkatuar 4 vjet më parë nga francezët. Themistokliu, po, dakor, po. Në pjesën e vrasjes së Satit, por e kam fjalën në atentatin që Korça i ka, edhe Themistoklik Gërmenji, i ka përgatitur për ta ekzekutuar Esat Pashë Toptanin. Po. Por e gjendet në Selanik në vitin 1917. Ndërkohë, Amir Rustemi veproi vetëm apo ishte një përbetim për vrasjen? Në momentin, unë di të them këtë nga të gjitha ato që kam mundur të konsultoj në kjo ngjarje. Për sa i përket momentit të ekzekutimit të Esatit në portën e Hotel Continentalit në Paris, avniu nuk ishte shkuar as i vetëm në Paris. Pa le më pas të ishte nisur i vetëm nga Shqipëria me mendin e tij për të shkuar për të vrarë Sat Pashën. Sipas gjithë atyre që un kam mundur të konsultoj, së bashku me avniun janë nisur nga Shqipëria për të mbrojtur krahët ose për të patur njerëz me vete. Është një personazh i cili është shquar në luftën për pavarësinë e Shqipërisë, që është Kol Mërkuri, që është dekoruar dhe nga presidenti i Republikës para pak kohë. Dhe njëkohësisht dhe dikush tjetër një personazh nga Vlora, i cili quhet Thanas Beni ose Nase Beni, një autor i një këngë të famshme i Mara Lule Vilajeti. Këta të dy kanë shoqëruar Avni Rustemin, por është interesante që në të gjitha momentet që ata gjendeshin bashkë me Avniun, aty nuk i jepnin të dhënat që njiheshin. Pra rezervonin tavolinën e tyre duke ndërtuar bashkë, por nuk jepnin të dhënat që kishin një komunikim me njëri tjetrin. Dhe kjo del shumë mirë në proces verbalit e gjyqit të Avni Rustemit, ku thotë që nuk ka asnjë bisedë me të tjerë, por ata kanë qenë prezente në momentin që Avniu ka shkuar në Paris. Që distancë? Që shoqëronin distancë? Kudo që shkonte. Në lidhje me pjesën më pas të atentatit, po? Kushtuar në atentatin ndaj Esat Pashë Toptanit, besoj se është për herë të parë një dëshmi interesante. Unë i besoj shumë ati që e ka dorëshkruar të material. Këto janë disa faqe nga kujtimet originale të një prej personazheve të rëndësishme të jetës politike shqiptare, siç është Recep Jela, një personazh i jashtëzakonshëm, nga i cili un kam nxjerr një pasazh në lidhje me atentatin e Sat Pashës. Do të kërkoj vetëm 2 minuta që këtë dëshmi, që besoj është për herë të parë që del, dua ta lexoj të plot për të kuptuar logjikën e kohës se çfarë ndodhte në atë moment. Apo është gazeta Excelsior në fakt që tregon momentin.